Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha i ka bërë thirrje Komisionit Evropian që të kushtozoj fondet për qeverinë shqiptare, të cilën na akuzon se po vjet taksa paguesit shqiptar dhe ata evropian. Nga foltoria ku vendit Berisha bëri një deklaratë fort në vend kur tha se KJ duhet të shtojë vëmendje në Shqipëri, pasi në projektin e portit të Durrësit sipas tij përfituesi fundor do të jetë një afërm i Aleksandër Vučić. Pa kontrollua aferë të mërshme multimiliardëshe të portit të Durrësit, që tani sfundit del se përfitues përfundimtar nuk është më e mari, po është dikush i afërt i Vučićit. I bëjë thirrje komisionit, porti i Durrësit është porti shpallur nga Sekretariati i Transportit, Bashkimit Europian si port strategjik. Edi Rama me këta ministrë dhe ministra do të ndërtojnë Dubai në tyre, vetëm toka aty kushton 3 miliard euro. Ndërtimi është i logoritur 4 miliard euro. Gjithë çka pa garë, gjithë çka pas një konsul, ju lutem, keni mëshirë dhe për taksat e qytetarëve shqiptar dhe për taksat e qytetarëve europian. Po shtoj këtu gjithashtu, se parat takspaguesve europian janë përdorë në aferën e djegësave. Prandaj kujdesin më të madh. Njerëzisht i kërkoj Komisionit Europian të mos disbursoj asnjë qindark.